Përsipër ta njoftojë ose kur njoftohet direkt personi. Në mënyrë absolute, nga data 3 gjer sot, asnjë person nuk më ka ardhur të më thotë orë dhe datë, të më dorëzojë një letër dhe asnjë person nuk rezulton të ketë marrë përsipër një gjë të tillë. Mirë, profesor, sa e rëndësishme është fakti pra që SPAK i ka dorëzuar ish-kryeministrit Sali Berisha fletëthirrjen e tretë për 21 janarin, pikërisht në momentin që ai është paraqitur pra për një tjetër çështje dhe a mund të jetë kjo nga ana tjetër një taktikë për të shmangur çdo justifikim nga ana tjetër? Po, sigurisht. Ka dy, si që shikoj unë, në mënyrë modeste. SPAK-u, me gjithë dashamirësinë e shoqërisë shqiptare dhe me gjithë besimin fillestar që ju dha, SPAK-u fatkeqësisht gjatë veprimtarisë së vet ka ceduar në drejtim të mbajtjes së parimeve të së drejtës, të cilat në thelb synojnë të garantojnë një proces të rregullt dhe të drejtë ligjor. Dhe herë pas here, SPAK-u është parë edhe nga mënyra se si është komportuar, si një instrument politik, ndoshta edhe pa dashjen e vet, herë pas here, por si një instrument politik i qeverisë. Këto dy element, ana juridike dhe ana politike, e bëjnë profesor doktor Sali Berishën t'i përdor këto dy koncepte, pra procedurën juridike dhe procedurën politike, në funksion të mbajtjes pozicionit të tij dhe të mbrojtjes së tij. Pra, e para, garantimi i një procesi të drejtë është i domosdoshëm të kalojë përmes procedurave standarde juridike. Procedurat në një proces gjyqësor janë themelore për të garantuar më pas gjykimin e drejtë, sepse kur nuk zbaton procedurën, dhe prandaj nga pikëpamja e jurisprudencës, ajo mbetet një hallkë e domosdoshme për të realizuar procesin e rregullt ligjor. Në fakt, profesor, nga ana ligjore, çfarë vlere ka vetë pretendimi i zotit Berisha se njoftimi nuk vlen nëse nuk është dorëzuar personalisht? Për sa kohë nuk është dorëzuar dhe për sa kohë proceduralisht do duhet të ndodhë kështu, ai ka të drejtën të thotë që mua nuk më ka ardhur. Pra këtu që të kuptohemi, doktor Berisha është në një moment të mbrojtjes së tij juridike dhe politike dhe shpërshfaqjes së tij politike. Kështu që kjo është krejt legjitime që ai t'i përdorë këto çështje të procedurës në funksion të mbrojtjes së tij, dhe këtu s'ka asgjë për t'u habitur. Dakor? Ama SPAK nuk ka sepse e ka provuar disa herë, nuk ka sepse bie në grackën e moszbatimit të rregullt të procedurave. Se që kur ndodh kjo, tregon që ka një, po them, ose një prepotencë, ose një nënvlerësim të procedurës ligjore, dhe që kushdo qoftë personi që është në akuzë, do të shfrytëzojë çdo avokat në botë, do ta shfrytëzojë këtë si një moment negativ në procesin e rregullt ligjor, kështu që nuk ka asgjë për të habitur këtu. Nga ana tjetër është ballafaqimi politik i doktor Berishës, i cili për hir të vërtetës nuk ka mohuar asnjëherë që ai do shkojë në ballafaqim me prokurorin dhe ka qenë gjithnjë i gatshëm, paktën publikisht kështu është transmetuar, për të folur për çështjen e 21 janarit. Dhe por ka diçka ashtu nga pikpamja politike. Herë pas here kjo çështje shfaqet në momente delikate politike, më thonë, sepse nuk është hera e parë që është aktivizuar, disa herë është aktivizuar 21 janari dhe vjen si një moment që të lë dyshime për kohën kur aplikohet. Gjithsesi, nuk është për mua. Themelore është që ai proces të hetohet deri në çdo qelizë dhe kushdo i cili ka përgjegjësinë për vrasjet e 21 janarit duhet të dalë para gjykatës dhe të marrë ndëshkimin që meriton. E qartë. Profesor, mirë, pyetja e fundit për ta mbyllur për mund të ketë dilemë. Për t'ju rikthyer asaj që ju thatë, pra që ka dyshime që këto çështje bëhen pikërisht kur ka të tjera çështje për t'u trajtuar, sidomos nga ana e SPAK, dhe ish-kryeministri Berisha ka akuzuar kreun e SPAK Altin Dumanin se ka sajuar të gjithë këtë thirrje pra për të mbuluar nga ana tjetër aferën e tunelit të Llogarasë, e cila ashtu si e dimë po zihen ditët e fundit. Si i shihni të gjitha këto akuza? Po, shiko, për sa kohë momente të caktuara të veprimtarisë së SPAK-ut kanë lënë dyshime për veprimtarinë e opozitës, patjetër që është legjitime që ata ta përdorin politikisht. Që kjo të mos ndodhë, pra që kjo të mos vërtetohet, duhet vërtetohet e kundërta. Duhet të vërtetohet e kundërta. Pra që kjo nuk është e vërtetë, duhet vërtetohet e kundërta. Kështu që SPAK-ut i lind detyrë që të vërtetojë që ato akuza që kanë ngrit, ajo akuzë që është risjellë, është akuza e drejtë. Dakor? Sepse Sali Berisha është lider politik. Kushdo lider në botë, patjetër që kur ballafaqohet me drejtësinë, shikoni, raporti midis sistemit të ligjit, pra ligjit dhe politikës, është një raport shumë kimik. Dhe ligji është herë pas here instrumenti politikës. Dhe herë pas here ka ndodhur dhe ndodh që politika e kontrollon situatën sociale përmes instrumentave ligjorë. Qartë. Ndaj, kjo është një gjë e njohur botërisht, nuk është një gjë e re, por detyra e SPAK-ut është që ato akuza që ngre të mund t'i vërtetoj dhe të mos vazhdojmë siç po ndodh herë pas here, që njëherë hetohen në burg, pasi burgosen me masa sigurie dhe pastaj shkojnë drejt gjykimit. Gjykimi duhet jetë i drejtë, paraprak, i drejtë të garantoj që secili të marrë në mënyrë restitutive dhe jo represive, siç është shfaqur herë pas here SPAK-u, një sistem të së drejtës. Ne nuk na intereson një sistem represiv i së drejtës, por jemi pjesë e një sistemi restitutiv përmirësues që kushdo që është i hetuar, i dyshuar për një vepër, t'i vërtetohet vepra dhe pastaj të marrë dënimin e merituar. Kështu që në këtë pikë SPAK-ut i duhet të japë prova reale të vërteta për veprimtarinë e vet. E qartë. Mirë, profesor, kemi arritur në fund, ju falenderoj për gjitha informacionet. Ishte kënaqësi. Faleminderit ju për ftesën. Mirë, ishim me profesorin Alfred Halilaj, u ndalëm ditën e sotme te katër zhvillime të cilat prekën rajonin, por edhe politikën në vendin tonë, sigurisht edhe botën. U ndalëm tek Serbia, ku 10 donatorë të gjetur në Leposavic kanë ndezur tashmë alarmin dhe Sveçla ka folur për planet terroriste të orkestruara nga Beogradi. U ndalëm tek sanksionet të reja ndaj Rusisë, ku presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka paralajmëruar se Bashkimi Evropian ka nisur lëvizje për një tjetër pako goditëse ndaj Kremlinit. Në pjesën e dytë u ndalëm tek Shqipëria, ku në Rama në Bruksel foli për ngrohtësinë edhe buzëqeshjen, ndërsa komisionerja Kose quajti Shqipërinë shtëpia e re e Bashkimit Evropian dhe kapitulli i fundit i negociatave hapet, por sfida më e madhe sapo ka filluar për Shqipërinë pra drejt rrugës së integrimit në Bashkimin Evropian. U ndalëm edhe në fund tek fletëthirrja e tretë për 21 janarin, e cila i është dorëzuar në dorë dhe nga ana tjetër ish kryeministri Berisha ka folur për mashtrim dhe SPAK-un për procedurë. Përplasja sigurisht po shkon drejt një tjetër pike dhe çështja e 21 janarit po rikthehet më e fortë kësaj here. Me kaq po mbyllim ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish ditën e shtunë.